Në kuadër të projektit Erasmus Plus, teknologjitë virtuale, ne kemi mbledhur disa universitete nga vendi dhe nga rajoni. Nga rajoni përfshin Universitetin Polis, UET, UAMD, Epoka e të tjerë, dërsa nga mbrenda përfshin UBT-n Universitetin e Prishtinës. Në kuadër të këtij projekti, është duke u organizu një akademi verore e cila mbledh ekspertë nga Polonia, të cilat janë fizikisht në laboratorin tonë. Përmbajnë trenim nga fusha e teknologjive virtuale dhe augmented reality. Në kuadër të kësaj, janë duke u majtë trenime specifikisht që kanë për qëllim të ngrisin kapacitetet në fushën e teknologjive virtuale. Tëtë ligjerohet nga fusha e Unity 2.2. Në këtë kuadër, ne kemi këta musafirë që janë këtu, edhe këta studentë që po marrin pjesë, do të kenë mundësi me zhvillu aftësit teknike, ku do të gjindin shumë mirë, si në fushën e industrisë, por edhe nga aspekti akademik në të ardhë. E gjithë e curia po shkon shumë mirë, kemi fillu nga dite e hënë. Këtë trenim do të vazhdojnë deri të prantën, do të thotë 5 ditë trenim. Gjithashtu ne kemi dikon rrëth 30 për pjesëmarës, numri është i limitum për se cilim një institucion. Ekspertë të cilët po ligjerojnë janë me renome botërore nga Universiteti Ljubljanës, Lozhi e të tjerë. Atëherë gjithë këti trajnimi 5 ditorë të organizuar nga Erasmus Plus, po mësojmë rreth modelimit të objekteve 3D me Blender, më pas skicimin e një skene në virtual reality dhe interaction, usability testing gjithashtu. Janë disa njohuri që ne po i marim të reja, shumë të rëndësishme për ne, si nga ana akademike ashtu dhe nga ana profesionale, janë përdorim të edukimit, të zhvillimit të mësimdhënjes, dhe ndihemi shumë e faqe që jemi pjesë e këtij trajnimi dhe shumë të privilegjuar. Kjo është një vazhdimsi e projekteve që na kemi patur edhe në universitetin tonë Epoka. Momentalisht jemi duke modeluar objekte 3D në Blender, të cilat më pas do përdoren në Unity. Ky trajnim me studentët që ne po bëjmë është në kuadër të projektit Vitek, i cili është një projekt i financuar nga Erasmus Plus dhe ka si qëllim modernizimin e universiteteve në Shqipëri dhe Kosovë, të cilët janë pjesë e partner në projektin tonë, duke përfshirë dhe inkorporuar teknologjitë virtuale. Për momentin, një nga trajnimet po zhvillohet në UBT dhe prandaj neve jemi të gjithë këtu. Kemi studentë nga Universiteti i Prishtinës, nga UBT-ja, nga Polis, nga Epoka, nga Universiteti Aleksandër Mesiu në Durrës. Është një trajnim 5 ditor. Trajnimi është edhe online, edhe fizik, për shkak edhe të pandemisë disa partnerë patë problemet, ka gjithë student nga të gjithë universitetet të cilët janë pjesë të projektit. Ajo që farë është interesante është fakti që ky projekt është ndër të parë dhe cili promovon kaq fuqishëm përfshirjen teknologjive virtuale dhe si rjedhoj dhe studentët është e parë të cilët ata përfshirjen, pra është një teknologjio shumë e rahule të themi në Shqipëri dhe Kosovë dhe sidomos në universitetet.